は知らない、お前だけれど吠えろ全機。止めた瞳に操作全機全機、その輝きこそ愛という無限の力だ。Që njëhet ndryshe si mali pa vdekshëm në shkrimet e vjetra që përshkruajnë armën e fundit të më të fortë. Atje u takua me dragojnë artë që kontrolon kohën, por Gulen dhe Golan kishin shkuar atje para nesh. Dragojnë artë na hodhi në dritën e madhe, për te i kohës dhe në një fshat tjetër mbrojtës. Pa dyshim që kjo është statuja ku ishte mbyllur zoti Zenki kohë më parë. E pa mundur. Atëherë si ka mundësi që ky Zenki është këtu mi dyshim? Çfar bën kështu ti plakosh? Por, kjo... Prapa ktheu, kjo është një urdhër. Kjo është një statuj sekrete, personifikimi mbrojtësit Zenki, i cili u mbyll brënda nga mjeshtri Ozuno 100 vjet më parë. 100 vjet më parë? Zenki ka qenë në gjendje gjumi aty për më shumë se 1000 vjet. Atëherë çfarë është kjo? Është një ndryshim i kohës. Çfarë? Është krejtësisht e pamundur. E kuptova, kërkoni atë që ka përcen kohën dhe që shpëton tre breza. Dragoi i artë në ktheu prapa në kohë dhe në soli në këtë zonë. E pabesueshme. Atëherë i prifti aty është... Sërgjyshin? O, lavdi zotit, lavdi zotit. Jemi në epokën Edo? Mjeshtri Ozuno i mbylli fara 800 vjet pas lindjes së Krishtit. Do të thotë që jemi në epokën e Heinëve. Dhe është e sigurt që si jemi në epokën Edo. E kuptove këtë, zonjusha Chaki? A, epoka Heinëve? O, kush e di, a është Misushi dhe miqët e tij këtu? Ha, sa qejf, do jetë sigurt t'i takojmë. Sa qejf. Ajo nuk e kupton fare. Atëherë mund të më thuash se kush je dhe pse ke ardhur këtu? Nuk di si të ta shpjegoj. A ju jeni një tuf të paftësh. Unë s'jam asgjë tjetër përveç se angjëlli mbrojtës më i fortë të gjithë botën. Chaki, ti nuk duhet i tregosh të vërtetën aty. Gjyshja ka të drejtë. Nëse i tregojmë të vërtetën do jemi akoma më të dyshuar. Ata tashmë mendojnë se ne jemi mashtrues. Patër, çfarë duhet të bëjmë? Ai fëmijë atje po thoshte diçka për angjëllin mbrojtës. Pra ju jeni shërbëtorët e ligësisë që po thurni plane për të zgjuar zotin Zenki nga gjumi, apo jo? Mos po përpiqeni që të shpërndani pemët e ligësis në mbar botën për sëri. Pemë? Që janë pemët e ligësis? Qëfar po thone ju kështu, djema? Ata nuk ka nevojë të më zgjojnë mua nga gjumi sepse unë ja ku jam. Ndalo! Ndalo! Statujat janë të gjalla. Atëherë ti je vërtet pasardhës i zotit Zenki. Shkoni, kapini ata. Si urdhë jonë? Lëshujni. Jo, zotit Soma. Chaki më transformo tani shpejt dhe kam për t'i shtukur që të gjitha ta aty poshtë. Se bën gjithë mëmë të njëjtë atë budalalurqe. Më të redashur, qëfar do të bëjmë tani? Ne nuk duhet i lëndojmë para artë si tanë. Le të shikojmë si do na dalin gjërat. Por, jemi në një situatë të vështirë. Atëherë ju njerës, qëfar po mendoni t'i bëni zotit Zenki? Dargoni që andejmë me njëherë. Mjaftë kjo, nuk duhet i bësh keq atyre. Po, përse nuk duhet i bëj? Po, pa më thuaj,
Po ju kush jeni? Unë jam pasardhësja e magjistarit më të fuqishëm në botë, Enno Ozunos. Më quajnë Chihaya. Kemi një problem, zonjusha Chihaya. Gratë janë në rrezik përsëri. E martë mira, po ndodh përsëri. Nuk kemi kohë për këtë, duhet të nxitojmë. Eja! Burra, kujdesuni për ta! Çfarë është kjo? Çfarë po ndodh kështu? Njerëz të bezdisshëm, largoni nga zoti Zenki më një herë. Eja, ne shkojmë të shikojmë çfarë po ndodh. A të kaloj dhe unë? Ka ndonjë gjë për të ngrënë? Hej, po! Kini kujtet! Ato vajzat e shkreta janë në rrezik. Merrem unë me këtë punë. Prit një minut. Tani kjo është puna ime. Të lutem, më lejo ta mbaroj unë këtë detyrë. Chihaya! Amara balake maoi de elamainata apokalai en mai resutaka abra balake maioyede elemianata apakaloi en mai resutaka. E jam tani, tani, gjithë fëmijët e mi. Është një portokall. Amos! Do ta marr unë atë. Nuk ke shanse! Andihe një mirë, zoti Kukaj. Ne i morën, ne i morën farë në liksis. Ke për të ma paguar këtë. Ushqimi s'është dhe aq i keq. Po, ne nuk kemi ngrën asgjë që në drek. Zonj, a mund të më jep një dhe pak? Do me thënë ti e ke ruajtur për breza me radhë. Pema eliksis lulzoj nga fara eliksis. Ishte diçka e llahtarshme. Kështu që mjeshtër Ozuno i mblodhi ato nga pema, i mbylli dhe i groposi thellë poshtë këtij tempullit që të mos gjendeshin më kurr. Pra ajo që mund të ketë mbetur nga pema eliksis është si fara asaj bishe që sulmoi vajzat tek lumi në mëngjes. Pema eliksis. Se gjë e të mërshme, se shgjë e mirë fare. Zënjusha Chihaya, që i trajtoni ata njerëz si të ftuar nderi? Ata nuk janë armiqtan. Ajo vajza që quhet Chaki, në venat e saj kaloni njëti gjak si yni. I njëti gjak për breza e breza me radhë. Dhe po ta mendos ne nuk kemi paras për të ndërruar një hartë. Kjo është mbreslënse. Oh! Ej! Ej! Qëfar po bëm ti djalosh i vogël? Ti je shumë i lezetshëm. Qëfar po bëm? Chihaya, shikoje pak ëngjëllin tënd mbrojtës. Më duket se ka diçka që të shkon. Si mendon, kush është problemi? Por... A i fëmi është duke u përpjekur të kthehet në dhe. Ne duhet ta lëmë të qetë tani. Po përpiqet të kthehet në dhe? Do të thuash që këta fëmi janë bërë prej balte? Oh! Oh! Këta fëmi që ti sheh, të gjithi kanë përmbushur detyrimet e tyre. Është koha që fëmijët prej barte të kthehen në dhe, ande nga kanë ardhur, pasi kanë marrë pjesë në disa betejë. Kjo është shumë e tmerrshme. Do me thënë ata luftojnë dhe nëse dëmtohen ti, hedh tutje dhe krijon fëmijë të rinj për t'i zëvendësuar, ata bëhen të papërdorshëm.
mbinjat e tyre. Mbinjat e tyre? Ëngjëjt mbrojtës janë thjesht mjete për magjistarët. Nuk kanë mbinje. Kjo nuk është e vërtet. Dua të them, unë dhe Zenki nuk jam dakord me atë që thua se ëngjëlli mbrojtës është thjesht një mjet. Do me thonë, shpeshherë ne edhe grindemi ose debatojmë, por Zenki është shumë... Chucky, për çfarë je duke folur? Më trishton. Më trishton kur të dëgjoj që flet kështu për ëngjëjt mbrojtës. Mbi të gjitha nga që ti je para ardhësja ime. Hë? Hë? Çfarë po ndodh? Kjo? Madhëria juaj Qihaja. Ajo bish gjigante është duke na sulmuar përsëri. Çfarë? Kjo është... Nuk kam parë kur diçka të tillë si kjo. Jo, pa shiko pak. Oh, ajo është fara e ligësis. O të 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 mbloj. Madhëria juaj. Jo. Kam kohë që po të kërkoj, vogëlushka. Nuk mund të rrasësh dot ëngjëllin mbrojtës në këtë qendje, apo jo? Unë do t'i jap fund jetës tënde dhe kam për të lënë këtu për gjithmonë. Kështu që ti ke për të ngelur thjesht një përrall. Qihaja! Qihaja! E pa mundur! Si ka mundësi që janë dy? Kulen, po ti! Edhe ti ke ardhur në këtë periudhë kohë? Oh! Vajz! Pishe egër! Të urdhëroj që ti vrasësh të dyja! Zenki, eja! Zgjoj ëngjëllin mbrojtës! Do t'i çliroj fjalët magjike me sofatën sekrete! Sun mi hapur! Sun mi hapur! Forca të minatyrshme, rigjallu Zenki! Wow, varat duken të shishme. Mbrojtës i Zenki është ringjallur përsëri. Nuk mundem, kjo është... Pashiko, është Zoti Zenki. Ëngjëlli mbrojtës Zenki paska ardhur përsëri. O, është ajo vajza. Më lutem, duhet ta shpëtosh Qihajan. Më në fund do ta bëj një pun të mirë. Kjo bishe egër është kombinimi shumë kafshëve. Provojini një herë fuqitë e tij. Shikojini. Çfarë? Nuk e kam më forcën që kisha. Çfarë po ndodh kështu me mua? Zenki. Oh, mos. Zenki nuk është i aftë të luftoj. Oh! Madhëria juaj, mundoni ta sulmoni. Nuk mundem. Nuk munde. Fjalët magjike. Fëmijët. Është e tmerrshme. Mbrojtësit e Qihajas nuk do të bëjnë dot gjë. Ato s'lëvizin pa fjalët e saj magjike. Të lutem, Zenki, ti duhet të... Fëmijët... Fëmijët... Çfarë? Unë nuk bërë asgjë. Po si ndodhi kjo? Jo, është... Oh, nuk ka mundësi. Oh.
mos u dërzo. Fëmijët, unë dua të mbroj fëmijët e mi të dashur. Unë dua t'i mbroj ata. Unë dua t'i mbroj ata. Oh, madhërija juaj! Oh, fëmijët e mi! Madhërija juaj! Am dijeni mirë! Gjihaja, madhërija juaj! Ashtë mirë! Forca! Je një kombinim kafshës, po ti nuk e mundësi që të më mundësh mua me këto fuqi që unë kam në këto momente, e kupton? Ora fund, bish! Qihaja! Qiagi, ky mos është? Po është, është Zenki! Të më thënë është zoti Zenki! Qiagi... Wow, kjo është vërtet shumë e magjishme. Të jam mirënjohëse. S'ka problem fare. Ti je një magjistare vërtet që ke në dorë kontrollin e plotë të ëngjëllit mbrojtës. Oh, jo, e kam në gjak. Po si ka mundësi që e kontrollon ti zotin Zenki? Oh, në fakt është një histori shumë e gjatë. Kjo. E lëm për pak më vonë këtë. Po zonj. Po. Pse nuk i tregon këtyre fëmijëve se sa të mirë janë? Oh! Ato kanë përdorë të gjithë forcën e tyre. E të mërshme. Të gjithë fëmijët e dëmtuar do të kthehen në dhe. Toka do t'i pastroj dhe përpunoj për betejat e tjera. Si përfundim ata do të bëjnë njësh me tokën dhe do të mbrojnë frutet e tokës. Më besoni, kjo është më e mira edhe për fëmijët. Faleminderit të gjithëve. Do doja t'ju kisha kuptuar më shpejt. Sepse ndoshta do të kisha mundur të zotroja sopatën e art. Çfar? Sopatën e art? Po, sopatën e art. Sopata e art nuk ekziston më në këtë botë. Çfar? Mos. Do një problem. Kush janë ata të dy? Kush jeni ju? Oh, kini ardhur të gjithë në kohën e dur. A ka mundësi të na ndihmoni? Ne kemi ardhur nga një vend tepër i largët, nga vendi Kishukojës. Nga Koja? Ne kemi ardhur nga Koja për të parë magjistaren e famshme Qihaja Eno, sepse vetëm ajo mund na ndihmoj. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Kukai. Çfarë? Kukai?